Mundi me po që sot i kemi përmend që temperaturat janë të ulta, për gjitha detajet do t'na njeh vetë Mendim Rugova. Mendim, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Vios. Mirë se ke ardhur, si je fillimisht? Mirë sot. A ke pushuar, çfarë weekendi ke pas? Mirë weekendi ke, kozha edhe mi farmuat i butke, si të mos të pramëtën e të shtume me... Po, e kemi pas një weekend shumë të me matë të minë. Kozha do të shtune ka qenë morë. Jo, ve ne filluam kejtë ndrësh. E në të rështë djelën, djelën më ndajnë të shëj mutë. Mirë, po, para prakisht, nëse mundë të regjia me nëjë të regu slojtën e por, do të kanë qenë temperatura rekurde që në rritë ditën e pramëtën. Në muajnë djetur. Në muajnë djetur, dhe tëtë për muajnë djetur, temperatura rekurde janë registru në Shqipëri, dhe tëtë 25.6 gradë, se si ku s'kam rritë temperatura atje, 25.5 në Tiron, që janë edhe temperaturat matë larta, në Vlorë kështë të qenë maheret 24.5, në Tiron 22.5, kështu që temperatura rekurde i kemi pas atë ditën e premta në vendin tënë, 18 gradë Celsius në regjistru ditën e premte, deri sa në Prishtinë 16 gradë Celsius, që përmendën pak më herët të sheshi. Ka pas një të lëvit të madhe në Prishtinë. Se muhet shumë i butë këtë ditë. A do të premte temperaturat në alta janë regjistru edhe në pjesë tjera të rajonit, 22.2 gradë Celsius ka qenë në Kragujevë, në Serbi, edhe pse atje rekordi ishte pak më ishte temperatura më të nalta 26.4 gradë Celsius që në regjistru në vitin 1989, do të të ndjetur të ati vitin, e 21.1 gradë Celsius ishte dhe në Tuzën. Dere sa në Evropë temperatura më nalta të regjistru në Sicilinë, në Torre Grotta 30.2 gradë Celsius, do të një temperaturë enorme për këtë mujë djetorit, edhe pse... Që të thot asë për Itali nuk është në nëmale me pas temperaturat të tila gjatë mujë djetorit? Jo, edhe pse në përshënime shkrujke që 0.7 gradë Celsius në vlerën rekurde për Evropë, që do të thotë dikun 30.9 gradë Celsius është temperatura ma nalë që registru në Evropë, për tashtë nuk e specifikoj shën ku të manë. Me siguri kur të theja taj rekorde, morim vesh. E morim vesh kërë. E natërsh, këtu e temperaturat, ka qëtë nalëta që i batëm mbromjen e të premtës, masënëja dhe të menzizën e të shtunës, sëllën edhe dhe të bubulimat, që nëse është gati regjia me lëshu slojtën e dytë, me siguri kush ka mujt me i përjetuat në atë. Ti më pyte, a nuk i ke vërita, unë e tash komplejt si e dikë, ne? Jo, në të të ditë për jores 2 mëngjesit, dhe në ora 7-8 mëngjesit, për afrësisht në vend, ka pasë shumë bubullima edhe në përgjësin, a jënë me mija vetima ka ndodhë, rufet do të tëtë ka ndodhë, atë ditë, jo, këthejme të slojti prapë edhe njerë nëse ka mundësia... Të rufeja. Të rufeja këtë të përmenim. Këm duke regjia për tute. Bashë në këtë mëngjesa me rufej muzju. Mirë po, që me të vërtit kanë qenë shumë zhurmë shme natë natë edhe përshjetë si kur me qenë vera. Me qenë vera të rufej edhe që ka vlenë me përmenë që... E që ka pjesa që përshkana është pjesë e rufejës? Po, në natërështë, dhe tëtë këtu ma shumë i shuim në është a verës, për që edhe në dhjetur, po mund dëmi me po që shumë i e brava. E në ali bashkë në pjesën. Nësa që kjo nuk ma pas kanë zirë gjume. Jo, edhe pse po vrejtë që shumë ofrë dhe tëtë Prishtinës ka qenë dikun në lojët e afrë me këtu tas ligja, nuk e ditë sa pjesë kjo ka mujnë, ka qenë aty. Mi po që tëtë, në përgjësi në rajon ka pas shumë vetima, të aman pas... Në orën në 7 mëngjesit. Në 7 mëngjesit, dhe të kja ka qenë, edhe dhe të te për diqka e jashtë zakonshme. Zakonisht në statistika më ndaj që a i shikua vetimat, ka dhe të që mundet me pas në fillim dëturit ka pas, mirë për kaq largë në mes dëturit edhe që kaq shumë, kaq intensitet, është hera por që po kemi në këtë periudhë. Sa mi që gjithmonë asilë po në veçanta, që shumica për nëshë asë nuk e kemi ditë, asë nuk e kemi po, se kemi qenë tjitë. Po në atërështë, kur mirë është me këtë punë dhe tëtë, gjithmonë duhet me për cilë, duhet me qenë në stop në rrjedhë. E shkojmë të ashtë të slojtë i tjetër që lidhët me motin që do të kemi këtë javë. Kjo javë do të karakterizuat me shtypjat nëllët, do të shtypja nëllët për paracitet në këtë hartë me në gjyrat kaftës, do të
prej funqovës një anticiklon, një super anticiklon është tu ka përcip mbi Evropën e qëndruare, e këtu dhe të pora po fuqizuat edhe mbi vendin tun, e kjo që do të thotë që do të nasil mëtë ma stabil do të thotë gjatë javës që do të kemi, e shkojmë tash gjatë javës të shkojmë slojnën e ashëm, qysh për pritët me pas mutin, sot të orë në veturi, këtë më njëzës, për më duke të një radje... Minus 4, minus 5 gradë, si sus temperaturat, mi po e ndëgjua një parashikim në radje, dikone kishin huqë, për më duke të me tjavës kalume. Apo? Po, së thonë, më të kërës ishte vranët, e me rejë fjo laboret për ditën e sot me... Nuk ka me pas fjo laboret. Jo, ajo ke për javën e kalume, së manda e kuptuva, si ketë javën e kalume, se më fund e tha edhe temperaturat 12-15 gradë, si sus më rrit dhe në fund javës. E po, mendem kur jemi në mëngjes. Edhe mundemi me gabu, po shpesher shikusa e qa kërkojmë është me na fajnë, së është e kuptushme. Në për këshim mush komplet për gnozën atë. Ok, për këtë javë të thëtë, e spjegova që fushat anticiklonike kanë me mbetë në bi rajon gjatë të njovës, edhe që ka nasil kjo, nasil më të kërësisht stabil, do tëtë që trejshuna këtë javë fështirë që pritën, kështu që në përgjësi kemi pasë më të kërësisht me djelë, aty këtu ndërshë a mundet me pasë edhe vranësina ku mas kuhe, mirë për kërësisht është me djelë, po temperaturat janë tullëta, do të të mëngjesit kemi pasë me ngrica, kërësisht temperaturat këtë diti do të të së dënesër, dhe ka minus 4, minus 3 gradë Celsiusit, dhe dhe tashme janë pak minimalit në rritje, por që mesin në ngrica, do të dhe ka minus 1 gradë Celsiusit dhe të premten. Maksimalet sët i kemi vetëm 3-4 gradë Celsius që janë nën vlera mesatarë, mirë për për ditës nesëm e prape ka një farë trendi rritjes, edhe rrinë dhe i ka 5 ose 7-8 gradë Celsius dhe i tajtë në të premten. Mirë për kjo është në kushte, në kofë që nëse mbetet kryesisht me djelë. Mirë për në këtë periudë dhe tëtë kërë fushat anticiklonike vepruin bi rajon, atëherë, që ka në parasitit të inverzionit temperaturës, që temperaturat mundet me metë tepër tullëta në për lugina, e pak matë nalëta në visë malore, ku ka me pasë dhe ma shumë djelë, ndërsa në për ullësina, që ka mundet me pasë, është mjegullë. Dhe të të këtë ditë nështë edhe mjegullë, a mundet me qenë pak ma përshëndrume në për ullësina, kështë që mështë ju abitë nësë në telefon ishe një temperaturat pak matë nolëta, që në mjegull mundet me qenë pak matë tullëta gjithë mund, nëse parashijet 7-8 gradë Celsius mundet me qenë 4-5 gradë Celsius temperatura ma nolëta. E tash për fund qovë dhe të për momentin si ishën parashikimet, kërësisht mundet me qenë me djelë, pëse dita e djelë mundet nështë pak me pru edhe ndë një mundësi për riga shiur, spoknën, këto kushtet stabilet mutit mundën me vazhdu mandej edhe javën ashme, do të të javën e fundit dë vitit, me temperatura pak matë nolëta, do të të për deri 9 gradë Celsius, minimale dërmjet 1 gradë Celsius e 2 gradë Celsius, për një për edhe atë javë mundën me mbetë mundësi. Që i djelë temperaturën e minus, a kena me pas bolë, se përna duhet për gjyrime në vitit të ri? Jo, do të të jo e përmenda edhe ditë edhe të premten, edhe të premten do të të për Krishtlindje, thash White Christmas vish në ndra. Do të të më nështë që shëtë e thëtë edhe konga. I pash disa fotografi që përvec të tasire që në bizotron kryesisht në Amerike, më pas për shfaqen e zjarët, po amë se disa vende kishra bora. Edhe të manë, thash, pa klima ka ndryshu, po pëse vendin tonë më nuk po kemi bojë vjetorit, është pak... Ja, do të të vjetur për e kemi pak në matrollë, po jënë do të treshin me bure, edhe që atit ditën e premte, do të të pak kër e këshyra në ku, 2012 a kështë qenë kër ka posë reshe matë shumë dhe të bure. Në Kosovë. Në Kosovë, po. Dhe pëse viteve të fundit ka posë, do të të dhe vitin e kalume dhe viteve tjera, po treshën a shtres kështu e malë e borës. Apo shkon të na u zhduk së tina e dimit? Nda shakejt mu zhduk jo, po të zbut po, mëjnë me thonë të zbej bash. Temperaturat nuk po janë ma shumë minus, si të mështë vitet e fundit, të tëtë herën e fundit 2017, në është ta kur janari ka qenë pak ma ma eftëft. Sa që një ditë kërë po e kemi kështu pak ma të eftëft, po për në duke që shumë eftëft, a në vërtet dhjetëtore, e kemi po dhjetëtore që shka qenë temperaturat e nëmërta dhe tash përshjetë në bazë këti parashikimit dhe temperaturat në besin
mbi vlera mesatare. Mm-hmm. Nështëta nuk janë shumë të nota, 7-9 gradë Celsius, nuk janë tepër të nota, por prapë se prapë nëse krahasoj me vlera mesatare, ku na paraqitet me vit për të kaltë, janë për 2-3 gradë gati më të nota temperaturat, edhe besa edhe për 4-5 gradë në dorosë temperaturat më të nota që po paraqitet. Mm-hmm. E mirë tash ecim shkojmë te slajdi tjetër që të shojmë mujt e port vitit 2028 tash e para kësaj anë më të shojmë se si do të jetë ajri. Ajri do thotë këtë ditë kam u përkeqësu, do thotë muaj i stabil na sjell të përkeqësimi i cilësisë ajrit, se do të s'ka më pas çarkullim, shumë të mjaftueshëm, të rishon anë kaçë më shpërlo atmosferën për ndonjë zvarur. Kështu që këtë ditë indeksi i cilësisë ajrit ka më qenë këtë në lira dopta ose shumë dopta, sidomos të mërkurën, do thotë ikonat i kemi ekstrem kështu zgjënime atë bubasha. Do thotë këtu ditë. Sidomos të mërkurën. Të mërkurën do thotë im lirat shumë nalt, edhe nëse është nëse parashit të ditëve tashme do thotë ky mot, patjetër që edhe në pjesën e dytë javës vlerat kanë më qenë kështu të pashëndetshme. Kështu që sidomos për grup për kategorinë e personave që do thotë kanë vujnë për smundjeve kronike. Kronike sa më pak më dol në ambient të topën. Olve të mbrëmjes apo të mëngjesit? Kryesisht mbrëmjes, por me siguri që këto vlera kanë menajt edhe gjatë ditës në përgjithësi nëse nuk ka shumë çarkullim, nëse s'ka erë do të thotë. Ose paktën me dalë me një maskë ose me maskë, po, se tash mas pandemisë na zakonisht ka bërë. Jemi familjarizuar me maskat, nuk po na vinë më të çuditshme. E tash ecim të slajdit tjetër të shohim për muajt e parë dimnor që po na pritet, do të thotë prej janarit deri në mars 2023-s, në përgjithësi do të thotë kjo çka po parashihet që ndoshta këto fushat anticiklonike me mbizotrum mbi Evropën qendrore e lindore, e ndoshta ciklone mundet me dëpërtu nga Evropa perëndimore që na sjellin rrymimet ngrohtë ajrore mbi vendin tonë, do të thotë mbi vendin tonë përshuhem që janë pak më ngjyrë portokallë temperaturat, që do të thotë rrymat nga këta ajrore depërtojnë edhe kemi në shtanë përgjithësi këta mujtë dimnore të parë kanë me pas temperaturat më të nalta mbi vlera mesatare. Kështu që do të thotë prapë se prapë dimni nuk paraqitet më qenë tepër i ftoft, i ashpër. Do të thotë pak më i butë me siguri periudha me të ftoft ka me pas kohë maskue, po jo që mundet me zgjatë shumë do të thotë me javë tona, në pas këti parashikimi. Mirë, temperaturat më të nalta po paraqiten këtë në veri, do të thotë mbi Baltik, Skandinavi edhe në Rusi veri perëndimore në atë pjesë. Mm-hmm. Në përgjithësi këtë kontinent evropian ka temperaturat pak më të nalta për vlera mesatare ose dhjetori e pom në Evropën qendrore dhe në pjesën veriore ka kogja i ftoft, do të thotë. Masi më rohë burë edhe në përishvit britanik, në anglim, lundër, jo në kalume, dhe të tërsh pak ma ndryshe ke situata në krasim me mezdim që e patë ma but. Shkojmë të slajdi fundit, i shkojmë edhe treshënat, që ka popritët me treshënat, dhe të më përgjësi janë treshënat rrëth vlera mesatare. Nuk kemi keq me treshënat. Me tresha ju, nuk po duket që mundën me me pasë në munges tyne, edhe pse po vrejt që pjesa lëndore e mezdhjo Turqia, paka shumë edhe Shqipnia, po mundet në shumë pasë në këta tre mujtë e parë pak munges, ma pak të reshuna, edhe një pjesë e Gjermanis, dhe sa pjesa ma e ma dhe kontinentit Europian, të të mundet me qenë rrëth vlerëve normale, edhe pse ma shumë po vrejt në bi Atlantik edhe në bi Norvegji që ka me pasë pak ma shumë të reshuna. Po, qka të të me thonë kjo që do të të periuda me të reshuna, mundet me pasë, po tash nëse janë temperaturat pak më të nalta ndoshta më shumë të shiut, po ku më skuaj mundën më përzisë, sidomos janari i shkurtë janë shumë më të ftoftë, edhe përzisë me siguri se shohim edhe periudha me burr, por ndoshta jo burr shumë që mundet më qëndru gjatë me najt kështu në përshëtet. Po bash pas 2-3 ditëve. Po. Po duket këtu janë krejt jus natyrisht tash çka ka ditëve tjera, çka mundet më ndryshu edhe pse në përgjithësi kur anticiklonet kalojnë mbi rajon kryesisht mbesin pak më gjatë edhe muaj i qëndrueshëm mundet më zgjat pak më shumë, kështu që këtë ditë më të tillë. Më do të thotë se kryesisht me diell mundet më qen me diell, mjegull edhe ngrisa më gjatë. Okej, okay, mirë për gjithë ata që po i shfrytëzojnë ato ambientet e reja tek sheshi edhe ato shtëpizat se për një me ajo atmosferë po krijon ngrohtësia dhe mandej gjithë po dalim jashtë, ndoshta edhe më mirë. Po. Se sa në ambientet mbyllura. Me siguri, vetëm tash pak cilësia e orit, ndoshta mundet më të qenë pak më
Ma adapt. Po më përgjësim asë është rallune në mënyrë qarkullimi veturave, ndoshta pak ma pak kome posë në duhet. Okej, po shpresoj. Mendem që më kënaqësi të kemi studia. Faleminderit.